Reagoni shmenaxheria nga shtëpia e moshuarve Orenda, ato infirmiere janë vetëm një reflektim i vogël, duhet të mbyllet sa më parë. Pas pamjeve të tmeshme nga rrahja një të moshuare, nga infirmieria në shtëpinë të moshuarve Orenda, në pej ka reaguar dhe ishmenaxheria Vlora Sahaciu. Sahaciu përmes një postimi në Facebook ka thënë se ajo çka u pasot në media është vetëm një reflektim i vogël. Më tutje, ajo ka thënë se jo profesionalizmi, pa kujdesia dhe kërcënimet janë arsyet pse ka dhënë dorëheqjen nga kjo qendër. Ja dhe postimi plot. Qendra e të moshuarve Orenda, qendra e cila nga fillimi u hap për të gjithë arsyet përpos kujdesit ndaj të moshuarve. Paregullsi, jo profesionalizëm, pa kujdes dhe kërcënime ndodhën atë qendër sa unë isha menaxhere. Arsye kjo pse dhash dorëheqjen pas 3 muajve. Sot doli një përfaqësim i keq menaxhimit dhe keq trajtimit hierarkik në atë vend. Ato infermiere janë vetëm një reflektim i vogël. Arsyeja pse po reagoj është se pas lajmit se Orenda do të dalë dhe do të mbajë konferencë për media për të distancuar nga sjellja e punonjësve të tyre. E mua, kjo më duk shumë absurde pasi aty ka edhe kamera. Ajo qendër është një ëndër e bukur zviceriane me realitetin e hidhur shqiptar, e cila duhet të mbyllet sa më parë, ka thënë ajo.